Mbi 30 artist prezentuan punën e tyre në ekspozitën me temë Gjergj Kastrioti Skënderbeu në galerin Artistët për Artist. Ekspozit kjo pa participim me punime që Skënderbeu të jeti prezentuar në mënyrë të lirë nga figurativia deri në abstrakcion. Për të kuptuar më shumë rreth ekspozitës, në studio kemi knaqësin të kemi themeluesin e galerisë Veton Gusin, i cili njëherë ishte organizatori ekspozitës. Zoti Gusia, mirë se erdhët në studio. E përmenam mbi 30 artistë morën pjesë në ekspozitën me temë Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Sa punime ishin? Ishin për mbi 30 punime, artistë të ndryshëm. Qëllimi është figurën e Skënderbeut me vazhdu, me mas pari së është identiteti jone, pa cilin na nuk dishim dita së kush jemi, po është një figurë cilën duhet me ullumtu ende në artë, si mbas meje, edhe në atë kuptimin edhe me shku edhe ka modernizmi, edhe ka postmodernizmi, po. Me pa në krejt qëfar mënyre shprejt figura jonë shumë e rëndësishme, dhe thonë kemi prej artit, prej autodidakt dhe artisteve, gjeratës partë artisteve, të akademisë artit Kosovës, gjerata e funit e studentat, edhe që kjo trashëgimi me vazhdu e lidhjes të artistave me zveti edhe në shprejhjen, sidomos figurës Skënderbeu që ne pa dyshim keme majt edhe besoj që ka morit numri artisteve, numri shprejhjes të figurës Skënderbeu, ka shumë artiste që kam prezentu edhe ma herët, por ne përdojmë me pa deri sa ende mundet me shku edhe shpesë që kurë të ndalje. Sa mundet me dalë jashtë kutis, se si është dukur Skënderbeu? Skënderbeu është prezentu në shumë nyra në histori, po e konvrejtë prej shprejeve shumicës, me thonë që figura nga dhise Paskali për momentin është ma fitusja, me thonë si shpreje. Ma identifikusi. Kretë nyre tjera njerëzve i duket që ki gabu, si a ki qëllu, si a ki qëllu. Po është shumë interesant me pa dhe me vazhdu, besoj që do të vazhdojnë edhe të rritë. Për sa ditë do tjetë e hapën? Këtë do tjetë një avë dhe në 10 ditë e hapën. Me ndej besoj që do të bashkan gjitën ende artistës më kanë shkru, që do të bashkan gjitën ende, do të bine ende punime, mundot me ndodhë që me ndej që bojmë një shëtitje në për vendet tjera të ekspozitës. Dhe qëfar teknika shu përdorën? Kemi prej figurativës teknikave ndryshme deri të abstrakcioni. Kemi edhe vizatime, lapse edhe skic, edhe ka shumë punime interesante dhe të bukra. Nuk mui me thonë me dalu, kjo për shumë për mrapa e agronit të shumë e veçanë se ka lidhë figurën Adem Jasharit me Skënderbeut, e ka bo një përtret gjysë edhe ka lidhë dy figurat. Shumë bukur një lidhë tjarë zakonsh me dy herojve tonë, shumë të rëndësishëm të lirive tonë. Dy kolosëve, po. Kjo është e musës, pelvukës. Kishit edhe fotografi? Po, kem pas edhe fotografi, kem pas Jeton Karauda e ka bo një kolash të fotografive, e ka bo figurën e Skënderbeut, edhe shumë ka dalë bukur interesant, e kemi aty abstrakcionin të Tomorit, Arifës. Kjo është një skulptor, piktor, është Arsimi Kajtazi, të besimi plëtë të artisë. Dhe të pas kemë pas dhe skulptura në aty? Po, kemë pas shumë skulptura, kemë pas një relieve, skulptura, kanë që shumë të mira. Që pësë si kurator, nuk di sa do tjetë e sakt pyetja, po nëse një ciceron do të më shëqëran të mua dhe unë do të esja në për ato pikturat i sheja në ekspozit, cila do tishtë ajë tregimi që do të më kishtë edhe në ajë kuratorial? Për këtë ekspozit? Mëjë me thonë që në pjesën hullumtuse artistike dhe shprejhjes është shumë fështirë me caktu, diqka. Arti me dhonë kërniza e kufi e elitë të ashtë të qujton është tërgu historikisht shumë gabim. Jënë ju rbo presjan alamet artisteve, është shambulli tipik, shtu maj i madhi, është Van Gogh, i që fa presjoni ka pas për akademikve e elitarve të artit, e që historia ka tërgu që arti është prapse prap i lirë, është shpirtnore dhe është i hapën për gjithë. Edhe pakufi. është i pakufishëm edhe është i hapën për gjithë, që dhe më thonë edhe shia e caktimi, i vlerave, sënë është shumë fluid, kështu që është, më thonë me vedije të sodit, ishtë dashtë me qenë pak ma tolerant, saj përket asaj elitës edhe dishmën dhe në artë.
po milion më se arti fundi të shprehje shpirtënore është diçka që njëri çet për vetit, për edukatës, kulturës, dijes. E normal. Kreativiteti dhe gjitha këto. Një unia teknike e shkollume është shumë e rëndësishme, po jo e domosdoshme. Sa ndalemi këtu bashkë te freedom, që vëllu te liria, që ndalemi te kreativiteti, te pasqyrimi i shpirtit për brenda, që ka do në me tregu për mes artit. Sa kanë fush, sa kanë hapsir për me tregu vetë vetën artistët, sa ju lën hapsir në Kosovë, sa i mbështesin? Në institucionet këto, të uthequn institucionalisht, shumë pak e hiqme, thonë. Do të gjithë shka po kalon në privatizim, gjithë shka po kalon në shka është kriju një par ideje elitare që kush është i miri, kush është i keqi, kush është edita e artit Kosovës, edhe ata e mbyllin dyrë për rinjine, për autodidakte, për shumë adhurus të artit që jetojnë me art në kuptimin e plot fjallës, që i shpirtnisht e dojnë artin e punojnë pa parasysha në autodidakta ju. Dhe qëfar duhet bëjnë amatorët, autodidaktët, apo studentët? Të galeria jonë me marveshe me artistat e gjeneratës partë të akademisë, na i kemi hapë dyrtë. Dhe me thonë, na i kemi dyrtë e apëna për se cilin që e donë artin dhe na masë shumë të i vesin që ka ki punu vitin e fundit. Dhe thonë, pytja është që ka ki punu, sa ki punu vitin e fundit, sa e marë me ardhë vitin e fundit. Dhe thonë që se është aktive në artë dhe punon, aty ka dyrtë qelë. Ujtonë. E kundër ta, dikush që menon që është elitar akademik e sene, e ka bo një punim para 5-6 vjetëve e si u për ekspozitë në ekspozitë, thëmë, e kemi pas, ka kur gjë e re, adin kur gjë të tre. Eta, mendoni me liberalizimin e vizave, artistët do dalin jashtë kufive? Por, na e kemi pas projektin këto që përshin një foto, është projekti i karavanit artistik, e kemi pas e kemi shqitit viset shqiptare në Macedoni, Malzi dhe Lugin, dhe kemi shku në Tiranë me 28 nëntorë, kjo ka qenë me vetë iniciativë. Po veç këto janë pa viza i kemi pas. E tash pa viza, po shkojmë i vizitu shqiptartë jashtë viseve për rrëth, do me thonë, po shqyqojmë i vizitu shqiptartë në Bulgari, shqiptartë në Kroaci dhe shqiptartë në Itali e Greqi, ku do të tentojmë me inkuadru artistën, në grupin tonë artistëve për artistë, si që është jemi gjitha viseve këtu, në grupin tonë gjitha viseve, na kemi mledhë në për Macedoninë, për qytetet Macedonisë, Mali, Zi, edhe të Luginës, edhe të normal të Albanijës, Shqipënijës, ku jemi tonë. Kemi artistë gjitha vise, po ashtu në këtë ekspozitë për Skënderbeun, kemi punime prej Tiranës, prej Luginës, prej Malit Zi, prej Macedonisë, kështu që tash po mendojmë me rritë grupin edhe me shqiptartë që jetojnë në Kroaci, në Bulgari, në Greqi e Itali. Kështu që me bërë një grupi madhi artistë. Shumë shpejt, shpejt kjo bisedë, gati se arretëm 10 minutat. Më trego për karvanin, do të vazhdojnë në 2024, më trego pjesën e dytë si... Kjo ka qenë për mbyllja në Tetovë që kemë bërë, është... Kjo vitin e kaluar, ishte? Po, vitin e kaluar, Iliri ka qenë drejtori i galeris një njerë jashtëzakon shumë, shumë i hapën edhe shumë atletar. Edhe kemi bashkëpunu prej fillimit, kur kemë fillu me negotinët të pologut, kemë fillu karavan, e kemi vazhdu ma në i gosti varë kërqovë, stru. Po, ju kemi përcjel në edicion, ju kemi pas. E kemi mbyllë në Tetovë, ka qenë njërë zakon shmërët profesoresh aty kritike e artit edhe artistat tjerë, ka qenë shumë një pritje madhështore në gjitha viset që kemi shumë, në thonë ka fitu një këpritje shqiptare dhe realizu projektit. Ta është të shojmë hapi pa viza është të shkojmë të vizitëm shqiptar tjerë. Që pësë një pytje pak sa më personale, po mundeni të mbajeni vetë në artin, apo ju duhet edhe një profesion tjetër? Me të regu drejten, unë për veti, i falim dyru në mas pari familjes ta me gruës e fëmive, më ndej motrës me dhondrin, që kanë kontribu edhe materialisht, që i ka tezës me dhondrin, po ashtu kanë kontribu. Faktikisht, është e pa mundshme pa përkraje, është në arti, sidomos me thënë në atë sistemi arsimor dështon të arti se ora e mësimit të nëvizatim ka përcehet, nuk mire si vlerë talenti, si diçka i talentum, që është i mirë matematikë, kreti kanë sytë në to, që është i mirë në artë. Mendojë edhe me mbjetu financiarisht të ambulan muajen. Është shtirë, për thashë se fillon për edukimit, që se fillon me respektu një talent të muzikë, që këndon bukur dhe krejti kemi sy të veshtë në to që me që për para, na nashkallojmë orën e mësimit në vizatim. Kur ka aj talent në artë në vizatim, na nuk qyrim që duhet të ato me përkra. Po ashtu përkra të me thonë dhe matematikë, vrejhet talenti, po talenti në artë nuk respektohet. Specialistike dhe për këtë? Mendoj që talenti në artë nuk është të respektu shëshin tonë.
Po, dhe në PEA, po diku në shkolla artit? Po, shkolla mesme e artit, edhe shumë e fuqishme, dhe gjithmonë ka qitë talent atë jashtë zakonshëm. Gjithmonë ka pas, edhe është shkollë shumë e fort edhe vërdalon kur vim për shkollës 5. Po, se cila komun duhet ta ketë? Besoj që duhet ta ketë shkollën. Ketë të hulumtim në talenta të ri, duhet të lypë si për futboll, që për lypim talenta, duhet me lypë edhe në artë. Ashtu edhe për aktorë edhe për artë i pamorë edhe për muzikë. Me i përkra talenta për i fëmnis, me i ndimu, me esë ma shpejt, me... Dhe pse jo mos të kemi shumë balerina? Po pse jo, normal, gjitha fushave të artë i kulturës, se artë dhe kultura është matje civilizimeve, që ose në jemi në... me logaritin vetëm si pjesë të kulturave përëndimore, atëre duhet me qenë edhe pak një garusi jasaj kulture. E nuk bëhet pa përkrahje. Nuk bëhet pa disa pregaditje për atë prakja. Zotë Gusia, falënderit shumë që ishit. Falënderit juve për konë që datë. Falënderit shumë.